Doktorët në era i që më tha, nuk e di më letë pa mend. Më tha që vajza juaj nuk ka, ashtë në gjeni shumë kritike, ndoshta ashtu ashtë, dhe nuk kemi që t'i bëjmë. Tha shune, aman sa lek pushton vetëm mashëroni. Tha, ja pun lek se po kurohet ajo, po ku që të bëjmë? Tha shta që i jashtetit, Turqia diku. Jo, jo, tha, edhe Turqita që është, mu më bajati shumë ajo. Ajo fjalë shumë e ram.